ciel bleu chambré sur tes tours. J'ai chaque fois du rey, j'ai des barres comme magazine, le touron et boulevard, une petite panda, qui détient un long de pas. Andy Bega. Kush është ky? Andy Bega. Aha. Këndon Andy Bega. Mm-hmm. Frederik Noci. Frederiku? Frederik Noci. Sa i talentuar. Më pëlqen kjo pjesë, që tani jokes apo dhe hap. Është vërtet ka një super zë, realisht. Po, s'pret fjalë. Është një miksim midis kulturës shkodrane, shumë premtuese italiane. Dhe shije skineze. Po. Dhe talentit apo interpretimit italian është interesante të shohësh, të dëgjosh. Megjithatë kur e kam dëgjuar për herë të parë kam ngelur pa fjalë, shumë i talentuar me të vërtetë. Shumë i mirë, shumë shumë këngëtar papa. Jam mësuar nga këto ti. Që ka shumë kështu. Nëse e nisëm edhe për sot, ç'a ditë është sot? Sot e mërkur pra. Sot ditë e mërkur, ka Champions League, nuk ka Champions League. Nuk ka Champions League, po luan Barcelona sot. Barcelona? Barcelona Villarreal për Kupën e Mbretit. Hajt, neshe Tafkosi. Pse Tafkosi? Të të shohësh Bayernin me Schalke? Jo, s'lu Bayernin, lu sot? Jo, nuk luan Bayernin sot, po ç'a të shohësh? Okej. Nëse ne do jemi këtu pra, e nisim duke thënë një lajm të trisht për të gjithë ju që përdorni transportin publik, sepse sot ndodhi pra 3 orë grevë e transportit publik. Nuk e kuptoj, domethënë nuk ose nuk kam aq informacion sa për ta kuptuar pse janë në grevë, sepse duan që të rritet çmimi i biletës, sepse thonë që patjetër më të rritet çmimi i biletës, po të rritet shërbimi. A kupto? Ti me 300 lekë domethënë e bëj 21-shin, nga 21-shi deri te Zoguzi. Domethënë tre stacione e bën për 2 orë gjys. A kupto? Nuk është faji autobusit ai, ai është faji infrastrukturës, i trafikut. Çfarë do të bëj autobusi? Jo, unë kam. Sepse po ti ai pesh me makinë, çfarë problemi ka? Kam pa rrugën bosh. Domethënë auto, ai shofer autobusit lek pucën, ai sa peshon kputca ke gazi, domethënë nuk e di sa peshon, deri te picigare ke dera. A kupto edhe se drejt rri timoni, edhe i thu vllai, po kam orarin. A jo jo, është ideja që më duket se këta e kanë me përqindje. Jo, jo, jo. Ta më duket se e kanë me përqindje, pra shoferi dhe fatërinë. Sa më shumë, jo, sa më shumë të ketë njerëz që futen. Po. Dhe të priten të shiten më shumë bileta, aq më shumë duket se përfitojnë, sepse i kam parë që janë gjithkohës në ndjekje të autobusit para, biles. Sa më lart jetë autobusi para, aq më shumë është probabiliteti që të ketë njerëz në stacion. Prandaj vetë bën diçka tjetër. Megjithësi do vinë një moment që vetëm kur në një moment e shan ai nga mbrapa që thot plako, kam për tre rrotullime ndërkohë që akoma jetë Zoguzi. Megjithatë, duhet thënë që akoma ankohen dhe po bëjnë protestë për të rritur çmimin e biletës, ndërkohë që realisht nafta ka rënë. Nafta ka rënë nga 185 ka shkuar në 155 nafta. Po, 155. Që ju e nisët protestën një herë në kokun nafta ishte shtrenjtë, po tani mirë, kështu nëse do ketë prap grevë, kështu që për gjithë ju që shkoni me autobuza, me transport publik në punë, mundohuni të gjeni bicikleta, këmbë etj etj. Funja funit dy herë në taksi, se gjej gjë. Kupton? Dhe taksisti nëse ata mos e thuaj di se është me të vërtet gjunaf, domethënë për të gjithë ata njerëz punëtor që çojmë që në 6 mëngjesit apo këtu se çfarë që kanë marrin dhe 2-3 autobuza. Mori taksisti 8000 lekë. Ta mendosh që është 0 gradë apo minus 1 gradë në mëngjes kur zgjohen dhe mos kesh autobusin, dhe të sajohesh në mënyrë alternative, ku diun se çfarë. Po, po. Ai aq ka pagën ditore, aq merr. Po. Ja paguaj taksis, dhe realisht është me të vërtetë e dhimbshme. E drejtë, që transport publik i privati, Rut. Që transport publik i privati, thëmë. Puqa. Erë dhe momenti ku unë, Rudi dhe Vodafone, që jemi këtu në studio, ju kujtojmë për gjithë rrjetet tona sociale, ku ne gjendemi, mjafton të shkruani me Dëllbenja, dhe ne dalim aty me informacionet të ndryshme për emisione, për muzikën, për showbizin, e tjerë, e tjerë, e tjerë, më spesifikisht për emisionin tonë. Më spesifikisht, sot kemi zgjedhur një temë e cila në dukje, apo në dëgjim të parë dhe shikim të parë mund të duket shumë e thjeshtë dhe fluare. Që qa është kjo pyetje, por realisht mund të shikoni në këto momente dhe në Facebook, ju pyesim se qëfar pëlqejnë më shumë meshkujt të këtë femrat? Të shikë, kjo nuk do thotë që të përgjigjen vetëm meshkujt, mund të përgjigjen dhe femrat, si e mendojnë qëfar pëlqejnë më shumë meshkujt të këtë femrat? Sigurisht, si e mendojnë femrat, realisht, problemi është që përmendimin tim... Lezove ca komente? Nëse, do t'i lezove më vonë. Do t'i lezove më vonë, sigurisht, por ti e para qëfar mendojnë, se tu jabim në mendimin tonë.
karakterin. Ti do të lidhesh me një femër të shumtuar? Jo. Nëse ajo do të ishte një super karakter? Jo. Pra, nisim me anë paraqitje. Po, se po bëja shaka. Normale që ka shumë aparenca, është takimi parë. Sigurisht, okay, takimi i parë, po. Mund të jetë shumë e bukur dhe mund në vazhdim të shohësh që realisht nuk ka ndonjë rëndësi të madhe, apo ti thua një total. Pastaj, po mirë, mundosh të gjesh një mesmetar, siç mundosh të gjesh gjithandaj. Do të thonë që tjetër edhe tipi lezetshëm, ketë dhe pamje të mirë. Do të thonë mos të jetë tipi më i papar edhe shëmtuar ose më i bukur edhe ideja që a mund të jetë një mashkull, po themi mjaftueshëm mendi hapur që të pranoj edhe një fizik, po themi edhe poshtë meshatarës, pra të ketë durimin dhe mendi hapsin që të njohë një personazh të tillë. Sepse në momentin që thua që paraqitja është e para që unë shoh, atëherë ti mund ti presh rrugën shumë femrave që mund të jenë shumë interesante, pra të kenë vlera normat përbashkëta dhe tipet përbashkëta. Mi varëse, në qëfëse do ta përgjithsojmë pastaj është pak e vështirë, se është punëshiesh, mua mund duket e bukur diçka që një femër që ty nuk duket e bukur, për shembull. Ani e bukura është e bukur për shumicën, më pak e bukur apo më shumë e bukur tjetër gjë, po edhe për një femër që thua nuk më pëlqen shumë, por është e bukur. Pra, okay. E thua që është e bukur, pavarësisht se thua më pëlqen një model tjetër. Po. Si thua Ferrari Lamborghini, të dyja të bukura janë, po ty të pëlqen njëra më shumë se tjetra. Po normale. Kështu që gjithsesi jemi shumë kurioz të dimë se cila është gjë e parë që fillon të shkojë. Mendimi im? Po. Do thua personaliteti është pjesa më interesante dhe fatkeqësisht në realitetin shqiptar femrat në përgjithësi mendojnë se të bërit humor është vetëm tipari një mashkulli, është vetëm aset dhe atributi një mashkulli. Unë të femra shqiptare shoh shumë sensin e humorit. Më pëlqen jashtëzakonisht shumë. Të femra në përgjithësi jo vetëm shqiptare. Çi na shkruan? Gjithë që nuk e shoh, megjithatë ju komentoni në Med Albania në Facebook. Ne do t'i lexojmë pak më vonë. Gjej muzikë dhe kthehemi prapë këtu. Ore, kuptim ka kjo. Domethënë, si mund quhet Eurovision pastaj? Se bën World Vision, e pra, si organizatë jo fendi prurëse dhe vazhdojnë filmi. Po, e disi është kjo, me qënë se në ndjekin tha, qunat e LA Lakers po i marim pjesë në Champions League. Është dhe një dhe gjë. Janë tifoza. Po flasim... apo në Europian, me qënë se në Amerikë, apo në Kina ndjekin shumë, edhe Kina në pjesë Europian. Kinën, po flasim pra të rastin në Eurovision që do futet ose do bët pjesë marse dhe Australia, duke qënë se vitin e kaluar atë kishte 900.000 ndjekës dhe duke qënë duke bërë logaritje ekonomike, politike, tjere, rastisi që, me që nga shofin... Për në Eurovision e kemi parë që marim pjesë edhe vende për shumë si Turqia, po Izraeli, apo Azerbajxhan, cilat... Armenia. Armenia, cilat realisht nuk marim pjesë në... ose nuk janë brenda kontinentit Europian, por që realisht kanë vite që përfshihen në çdo kompeticion Europian. Tani të përfshish Australinë, është gjë më e çuditshme për te interesave pra politike ekonomike. Sigurisht Eurovisioni po fillon të marrë fund, realisht mund të themi që vendet më të rëndësishme siç mund të jenë Italia e para nuk merr pjesë fare sepse ka San Remo. Yeah, por faktikisht Italia si, do marrë pjesë. Do të marrë pjesë pas shumë vitesh. Por edhe vende tjera për shembull siç mund të jetë Anglia, siç mund të jetë Spanja, siç mund të jetë Franca, po, në përgjithësi nuk është se intereson fort që të dërgojnë artistët më të mirë. Nëse Anglia për shumë do të vendoste që të dërgonte këngëtarët e mirë të saj, atëre do të ishte një monopol. Do të ishte një monopol i vazhdueshëm, po themi. Por shtetet tjera si për shumë si Shqipëria apo shtetet tjera të vogla e kanë shumë në interes që t'i bëjnë një marketing të mirë vetes dhe të njihen. Po, kjo është. Pastaj kuptohet mjaft lehtë se sa emigrant tut janë në shtete të ndryshme në bazë të pikëve që merr. Megjithatë unë jam prapë mendimit që një këngë e mirë për të çdo lloj politike që ka përbrenda Eurovisioni, një këngë e mirë prapë s'prapë fiton. E ka treguar koha, e ka fituar Norvegjia, e ka fituar Suedia, e kanë fituar, okay, Irlanda e ka fituar 10 herë. Do të përmendësh Gjermanin tani, që se meritonte. E fitoi po pra, në atë këngën skandal. Do thoja që ishte me të vërtet skandal. Po tani është e vërtet. Satellite, si e kishte kënga? Nuk e majmë në farë, a që bukur ishte. Nisë, në qëse do fitoj Australia, do ishte mjaftë bukur të bëj, të organizojnë Australi, do ishte e këndshëm për të gjithë të këngëtarët. Sigurisht, për këngëtarët. Mund të qonim si në nogjën atje në Australi, me qënë se njefë si vendë dhe si trekë. E din që apëlqenë ato. E, kështu me ratë. Me gjitha të, ne ikim e Years and Years Desire, një super këngë, që ngelet gjithmonë e dashur për të emision. Jetri bëri këngën e Celine Dion,
e bëri tallava. Tani kjo është një këngë e Qedi Garbi, quhet Afro do Kadi Bufelo, pra ajo gjë që dua, nëse mund ta themi kështu. Është nga këngët më të urryera që kanë pasur një herë jetën time. Por sikur mos mjaftonin mangët e mia me këngën greke. Mund ta kesh dhe në gjuhën e amësore, mund ta dëgjosh. Kam bërë dhe në gjuhën e nënës time. Skandal, Madonna shqiptare nga Shiaku. Mangët janë pafund. Lexojmë disa nga komentet për temën që ju tham në Facebook. Viola Shalja thot, ha, big, big, buti pëlqenjë, thot, meshkuj tek femrat. Joy Gjojo thot, do t'ishte më mirë pyetje çfarë duhet të pëlqenjë meshkuj tek një femër, sepse në ditët e sot me vështirë të gjesh një djalë që pëlqenë anën shpirtërore të vajzës, preferojnë më shumë anën fizike. Armando Sagajani thot, të ketë hyrje në blok, një 6.3 dhe shumë lek. Jo, a i duhet jetë mashkulli. Po pra, duhet... Nga trove. Anisa Gjega thot në ditët e sot me vështirë të gjesh një mashkull që vlerëson karakterin e një femre, pasi sot flitet me gjuhën e fizikut. Eduard Polegji thot numrin. Ona Real Ona thot nervat e gjithçka tjetër. Anisa Gjega thot meshkuj tek femrat pëlqejnë femrën. Irena Buthi thot mbrëma, atëherë mendimi është që pëlqejnë karakterin dhe sinqeritetin, ai që po lexon komentin do m'japi kafe. Kur të marrim rrogën. Vita Enea thot vetëm aparencën e jashtme, ndërsa se si janë nga brenda nuk ju intereson shumë. Brendon Domi thot sinqeritetin dhe thjeshtësinë, për disa kurse ca ta bëjnë 8-2. Vilson Dana e thot kokëforcin, Julian Pepnika thot karakterin, sinqeritetin. Ore, besoj me vërtet. Denis Vishku i thot sjelljen. Papu on që thot byçën. Roberto Caca thot trupin. Desada, Desada, thot bukurin dhe shpirtin e pastër të një femre. Savelina, Savina, thot besoj se sinceritetin. Ariola, Lola, thot duhet të pëlqenë sinceritetin, po kjo gjë ndodh në rastet të ralla, ata pëlqenë fizikun e një femre, linja të saj, asgjë më shumë. Dikush e bukura që shumica e femreve që... Po pra, që... janë kështu komplet pesimiste. Jo, jo, nuk ka lidhje, po themi që shumica e femreve që kërkon atë pjesën e sinceritetit të botës së brendshme të jashtëzakonshme, është përgjithsisht ai modeli femrës që ka fotot në një Brad Pitti, në një supermodeli në profilin e saj, kupton? Taylor Lautner. Kupton? Po, duhet të vlerësuar bota interiore e femrës, ndërkohë që në përsa i përket këndvështrimeve të saj, përsa i përket mashkullit, çdo gjë me kohën e vet, Rudi. Kinga çunat. Çdo gjë me kohën e vet. Arbri Boz thot gjithkush ka preferencat e tij, por mua më pëlqen shumë pamja jashtë me fiziku, bukuria dhe sjellja. Zhani Brata thot thjeshtësinë. Sergio Muça thot mua te femra më shumë pëlqejnë sytë dhe fund shpina. Alin Koçi thot mendoj linja trupore dhe paraqitjen e jashtme. Shko, linja trupore nuk është se hyn tek te paraqitje e brendshme, kupton, linja trupore dhe paraqitje jashtme. Po, nëse je e vogël me trup, domethënë s'ka shumë vend për gjën shpirtërore të madhe. Edhe Floriri vogël është. Ah, okay, me këto shpejt. Ma i mucoi thot tre gjëra janë dhe ato të djen nga gjithë çuna edhe ju, edhe për ju ndoshta thot Mateo dhe Rudi. Një vithë, dy balkonit dhe tre fytyra. Eduard Çopër. Po, nuk thot... është se dua të marr apartament, kupton. Eksperiencën e punës. Lenci Memina i thot bukurinë, Ervis Hoxha thot prerjen. Fiksimi jem thot çdo pjesë të trupit fiksuam janë aty mrapa. Genin bit thot se si na mashtrojnë dhe gënjejnë, t'japin shpresa, më fund thonë e di, kom thonë shumë gjona, po tani du vërë si shok, janë fiksume mas leku, si ku leku, orë gjithë shka njët. Êshtë genin bi... Reper, e? Absolutisht daku. O, reper. Këtë ishin disa nga komentet, nuk mund t'i lexojmë të gjitha për efekt kohe. Ju falenderojmë gjithë që keni komentuar dhe bëni më optimist. Nuk ka dy njerëz njësoj. Shumica kishin komentuar femra, ëh? Po pra, kanë komentuar femra edhe, domethënë, e sulmojnë, mos ndoshta kanë fajin femrat që ne pëlqejm. Sigurisht, shikoj, ingranazhi i lëvizjes i shoqërisë ka qenë dhe do të jetë gjithmonë femra, pavarësisht se thonë që është një bot meshkujsh. Kështu që ktheni thikën nga vetja. Kështu që ndjej muzikë. Ëh? Ta hash nga çatia? Është të mërshme. Kur dëborat qatin të ambulloj, tha... Po në rrasin konkret, jo ambulloj, po zbuloj në rrasin konkret, se zbuloj dhe sekretin. E kemi fjallën për një rrasi cili ka ndodhë në Holland, ku policia holandese si mjaft inteligente, në operacion e koduar qatia pa bor, qatia pa bor. Po. Ka vrejtur që ndërkoj që në gjitha qatit e asaj qyteze, apo asaj rruge... Ishin të mbulluar nga dëbora. Ishin të mbulluar nga dëbora. Një qatje vetme e një shpije ishte komplet e shveshur, mund të ndiqni në fakt që ta kuptoni dhe të gjithë. Ishte lakuric. Shikoni, vetëm një qatje në fakt atje është pa borë, dhe bëjnë shumë kuriozor e thadani, vetëm këtu bje djeli, është një shpije shenjë. Qëfar ndodhë me këtë shpinë, të vërtet? Do t'i tha që ato... Oskano, ndoj një sauna këtu brenda.
nuk ka sauna ore. Ato rrisnin pak ashash. E që të rritet ashash, ka nevojë për dritë. E kishin për serë. E kishin për serë, brenda sera nga drita nxehtësia shkrinte doborën. Ra dobora kaloi policia atje. E temne semës na këtu. Dorme një ta. Po si mund ta dallosh për shembull që mund të ketë të mbjella, për shembull, si mund të dallohet në një apartament që mund të jetë mbjell, se këtu për shembull muret shpeshherë pallateve të enverit i kemi të zhveshur, i kemi me atë tullën e shumtuar. Ndërkohë në pallatet lagështira apo në vendet që ka nuk e dallon. E dallon se në vendet që ka të mbjella nuk ka lagështir. Po? Ndërkohë që pallatet shqiptare janë zgjidha me lagështir. Ndoshta mund të jetë kjo, po nuk ka nevojë policia jo. Po, normal Mateo, si aq inteligjent. Policia jo. Po vjen fatura 2 milion lekë po. Po pikërisht mund ta kuptojnë dhe nga fatura, po policia jo nuk ka nevojë për shenja kaq të dukshme. Ato e mund ta kuptojnë mjaft mirë edhe nga hyrje dalje te shtëpia, që dalin me qese zeza plena. Një njeri futet atje, i bën hizmetin. Po, po des duen... fik dritat e ujis. Ta nxjerri pastaj se. Ço do rrisi? Po policia s'do kontrolloj shtëpinë nga mjeshtri deri në darkë. Nuk është e vështirë. Ne po themi vetëm nga fatura drita. Ti po thua që s'ka patrulla në çdo moment. Shikon në çdo vend jashtë Shqipërisë të paktën edhe këtu kanë përshtypjen funksionon, shikoheshin shumë këto. Po normal, edhe në Anglisë kështu funksiononte që faturat e dritave që të kuptoj nëse mund ta bëj. Këtu në Shqipëri nuk ka nevojë për sera realisht. Ku i mbjellim në natyrë. Po edhe në natyrë mbjellet, pastaj e kur u bë tha në mes të shkëmbit, në mes të tokës së shkretit Lazaratit, që nuk ishte as ujë as gjë, u bë ajo kanabis sativa i cilësisë më të lartë, gjë shumë veta, edhe në gur morë mbjell, edhe në gur çel, edhe në gur. E pa parë. Sigur po tregojnë diçka kështu, po ke ne nuk u kuptonte nga energjia për arsye sepse ne shpërndanim. Unë lidh një kabull me ty. Lidh një kabull me ty edhe nga 3 milion që do vite mu na vinte 3 nga 1 milion. Kontribuojmë gjithë për rritjen. Absolutisht. Okay. Mirë, ikim me the script, rikthehemi pas pak. Provokacja. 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 Shqiptar do këtë qenë gjithë. Kush? Gota, gota ishte serbe, po ishte provokim. Jo, jo, ky çuni që do e lete këtë gocën, shqiptar, provokacja. Provokacja, provokacja. Provokacja, të mërshme. Zez. Ore, të mërshme që farë pjell... Bires, po, e mërë veshti? Femra, femra fut shejtani në shishe, po. Absolutisht, gazeta serbe Kurir, kishte thënë që Blendi Fevziu ishte shkaktari i kësaj ndodhije. Pa, mima, jo. Për këtë thua ti? Pa, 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 pa. Ja, Blendi s'bën nga këtë. Pa, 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 pa. Për çdo gjë do më thënë, ose Blendi Fevzi, ose Olci Rama, në zorën që e dronin, gjithë këshiat, do më thënë, jo, të dy ejpe. Jo, Blendi Fevzi u ka në gjasë, ose Olci Rama përflitet që është steril. Do të na mbytën. Po flasim për një rast që s'ka lidhje fare me këto që thamë ne, një studente në Beograd, serbe, donte ta lindë tërtej i dashuri, nuk e di për arsyet e veta. Kjo për të mos ta lënë i dashuri, bëri hapi një ankand në Facebook që të merrte një test shtatzanie pozitiv, që ti thonte atij që shife ç'më ke bër, më ke barr me lëni, ti thoshte dhe ai nuk do ikte. Doti që pastaj kishte plot komente me moral që si mund domethën dikush të shesë një test shtatzanie pozitiv, si mundesh ti që të kërkosh të mashtrosh etj etj. Po ai çuni doli dhe tha që edhe nëse do kisha marr testin, tha ne s'kemi bë seks, unë do të leja gjithsesi, do ishte një arsye më tepër për të lënë se më ke tradhtu. Ti s'kishte bërë seks ai? Po ti më. Po nuk e di, po po them. E imagjinon. Shiko, e gjithë ideja është që si ka mundësi të më thënë një njeri mund të arrijë deri në atë pikë, sepse kjo tha që unë domethënë do të bëja sikur isha shtatzan, pastaj do të bëja sikur kisha bërë një abort. Dhe pasaj të vazhdonim normalisht duke i treguar të dashurit saj që e pe çfarë bëra për ty, domethënë gela shtatzan, më le shtatzan, më preke, më shkatërrove emocionalisht dhe hoqja foshnjën tim me fëmijën tim nga barku im për të vazhduar me ty karrierën tonë që mos të mbyllja në një martesë aq të hershme, por gjithsesi po. Për te i këtyre që bëra për ty, ti duhet të qëndrosh me mua. Po. Në fakt kjo është një gjë që e ka bërë femra historikisht. Po që nga bërë kjo interneti, në fakt që po i bënd gjitha, po i bënd gjitha publike. Shiko. Sa erë ka pas shiko se ne nuk mund ndajemi. Që pëse që ka? Unë jam shtatzan. Si. Do më thëmë gjithmonë kur i thëmë. Unë kam 2 vjetë në Amerikë. Da. Ska më qenë këtu si mund jeshtë të dhe. Shiko, praj që kësa... Kujtohet kur hape Skype-in. O, bo... Po ndodh pra. Tash, kujdes sepse interneti është i surveillueshëm. Pra që kosa ajo nuk e ka problem. Ju që po na ndiqni fëmijë të ligj mos bëni nga këto gjëra, okay? Pra që kosa ajo nuk e ka problem që të ngelë shtatzan me gjasme dhe ta abortoj me gjasme, ta ketat i çunin me gjasme. Zere se e ka. Zere se e ka.
Fundja, kjo me këto veprime që bën tregon që ka një karakter të jashtëzakonshëm. Po. Kjo është një super goc, e drejtë dhe e moralshme, prandaj dhe nuk e kuptoj se si mund ta lejë ky çuni këtë njerëz. Po. Stevie është për nga që do t'i da një kasabja dhe mos bëni nga këtë gjërë. Kokës dhe shtesë një shtatë zanjesë. Përshëndetje gjithë nga Vodafone, për gjithë ju që jeni të interesuar për më shumë ofertë nga Vodafone, klikoni vodafone.al. Exakt, do gjeni çdo ofertë. Për te ofertave të Vodafone për atë ndryshme, sigurisht që kemi dhe një material që tregon se çfarë ka ndodhur te Loli. Sepse ka qenë Loli Popi. Po, te Loli, te Loli Popi. Ka qenë DJ Buki. DJ Buk, zemra vogël. Zemra vogël. Ne kemi një material që tregon pikërisht se si është kaluar, meqense shumë prej jush nuk ka patur mundësinë ose kohën ose qefin për ta bërë. Gjithsesi ka plot arsye. Ne ju sjellim si u bë ke Loli. Non. Fansat të Mad dhe të Mad Report, besoj se keni dëgjuar për DJ Bukin. Ai ka luetur në shumë klube të Tiranës, është një DJ me famë në Shqipëri dhe madje edhe prodhon muzikë përveç se mikson. Sot ai është në Lollipop për ta djegur këtë klub. Për më tepër, ndiqni Mad Report në muajin e gjithë. Kam nisur, le të themi pa dashje, thjesht nga qefi që kam për muzikën, te një klub në atë kohë San Paulo, jo klub, më shumë disco ishte. Duke pas shokët e mi që ishin DJ tek ajo disco, më ra shansin që u luaja aty dhe pastaj e zhvillova profesionin tim. Do të më thuash pak momentin tënd më të sikletshëm që ke pasur në stage. Momenti më i vështirë për DJ-n është kur nuk përshtatet me njerëzit. Ndonjëherë ndodh që janë njerëzit e vështirë dhe duhet bësh maksimumin tënd që të lidhesh me ata. Nuk ka një gjë të veçantë, por që ndonjëherë ndodh kjo domethënë. Ske çaj bën. Okej, unë po flas për një moment që Drago, ku i kam kufjet? Kjo ndodh dhe kjo ndodh vetëm kur mund të abuzosh me veten tënde, po nuk jam edhe DJ që abuzoj. Çfarë ke dëshiruar të bësh kur ke qenë i vogël? Nuk besoj se e ke ditur si çfarë ka qenë DJ në moshën 6-7 vjeç. Nuk ka qenë DJ. Do të themi sekret. Ka qenë këngëtar, fakt. Bombasti kam tentuar shumë herë dhe derisa pires merdi mami, tha, djali im, tha, le e këngën dhe si e vratë mund, tha. Por pra më ngjera të muzika, nga që kisha qenë shumë muzikën, u bëra DJ për patin tim të mirë dhe do gjepa e cënë mirë. Shikoj asin ku kretë, unë bashdoj e këndoj sot e kësaj dite, por jam një reportere. Po, po, në shpios e në banjo gjithë këndoj neve, po. Aty ngellë. Përshëndetje, jam Buki DJ, po shikoni Mad TV. Lena Magdalena. Kjo është. Kemi gjë me njerëzit me emrin Lena. Jo, nuk kemi gjë me emrin në përgjithësi, po kemi me njeriu në fjalë. Pikërisht. Sepse për Lenën do të flasim. Për Lenën, mo. Na thuaj çik Mateo tani, çfarë ka bërë kjo Lena? Lena, që vetëm Lena njihet, nuk ka as mbiemër sepse njihet nga interneti, nga blogjet në internet. Një aktiviste e kauzës së drejtë që mendon ajo, pra për femrat anti-mashkullore, abortoi fëmijën pasi mori vesh se ishte i gjinisë mashkull. Lena nuk kishte kryer marrëdhënie seksuale me një mashkull, e kishte marr materialin genetik nga takimi direkt, kishte ngelur me barr dhe mori vesh që gjinia e fëmijës që mbante në barr kishte mashkull dhe tha që un kurse si nuk mund të shtoj një tjetër monster kësaj bote. Po, një jam vetë unë. Një jam unë. Bëhemi dy, do të ishte tepruar. Kjo është e drejta, po. E gjithë idea që ky artikull më bëri jashtëzakonisht shumë përshtypje, ishte tek fakti që një njeri kësaj natyre, okej, monstra të ndryshme, njerëz me tmeta ka kudo në botë, por që të kesh mira ndjekës në këtë lloj forme të menduari, me këtë lloj parimesh dhe me këtë lloj qasjesh që ti ke kundrejt jetës, është më vërtet shqetësuese, pra nuk është e vetme. Jo, ka me mira. Dhe do me thënë, që në filis, perceptimi që ajo ka, përsa i përket barazis gjinore, është i gabuar.
sepse vetëm se me këtë që ka bëjë s'është barazi gjinore. Ai nuk është barazi gjinore. Interesante ishte kauza që luftonte, që ishte lirisë së femrave dhe kundër dhunës fizike, psikologjike, të bërë pra nga meshkujt për femrat. Domthonë po kjo çka ka bë? Dhe ne realisht jemi shumë dakord që të ketë barazi gjinore, absolutisht, pra barazia gjinore nuk është vetëm çështje e një femre, është çështje e meshkujve dhe të femrave, sepse është çështje e njeriu në vetvete. Të gjithë duam që nëna tona dhe motra tona dhe kushurat tona të jenë trajtuara mirë nga ne dhe mirë nga ta që i kanë në kra, dhe s'do nda vinde kur mirë që dikush ti ke i trajton dhe ato. Kështu që as ju, as ne, s'duhet ke i trajtojmë motrën, kushurirën, apo shoqen e dikuj tjetër që do të bëndë në një këtë. Përqeshur kur themi që as gjinia tjesë duhet ke i trajtojt nga femrat, po ky rast për shembull është rast kanibal. Ky është një krim realisht kundrejt njerëzimit. Pra, këtu, t'i esh ka qarë miqësore, ku ndrejt seksi tjetër, nuk të bën një njeri më të mirë. Bën luft me luft, kupton, dhe lufta me luft nuk është se sjell asnjë lloj rezultati. S'kemi ç'ti bëjmë. Kështu që i gjithë mesazhit dhe i gjithë përqendrimi i këtij artikulli ishte që, okay, jemi shumë dakord që të ketë barazi gjinor, por jo luft midis dy gjinive. Okay, gjejmë Alban Ramosaj me ç'kemi. Okej, shpesoj të ta keni shuar këtë emision sot, kemi qenë unë Mateo, miqtë tanë të Vodafone, cilët i përshëndesim, sepse dhe ata në përshëndesim gjithmonë e emisionin tonë. Ne do të shikohemi prap nesër në të njëtin vend, në të njëtin orar, mos haroni rrjetet tona sociale, cilat janë shumë të rëndësishme, sepse atë ty merret informacion e kështu me radhë. Jemi në Med Radio, 105.7, radio me mirë, muzikë super, unë jam e Marcelin në Med Trafik, orën 16 deri 19, ngelet veshjet, ju urojmë një natë sa më të mbarë.